Portali i qeverisë e Albania njofton në rrjetet sociale se agrobiznesi është i përjashtuar nga TVSH-ja për importin e makinerive dhe pajisjeve në funksion të realizimit të kontratave të investimit të tyre, pavarësisht nga vlera e investimit. Sipas njoftimit, për të përfituar përjashtim nga TVSH-ja në importin e makinerive dhe pajisjeve, subjektet agropërpunuese duhet të aplikojnë përmes i Albanias. Bazuar në informacionin e publikuar fillimisht, duhet aplikuar në zgjedhjen e shërbimit makineri dhe pajisje në funksion të realizimit të kontratave të investimit në sektorin agrobiznesit, pavarësisht nga vlera e investimit. Më pas duhet të plotësohet formulari dhe të ngarkohen dokumentet e kërkuara si kopja e planit të investimit dhe preventivi, dhe më pas nëse aplikimi plotëson kushtet mundsohet hedhja autorizimit në sistem. Autorizimi makineri dhe pajisje në funksion të realizimit të kontratave të investimit në sektorin agrobiznesit, pavarësisht nga vlera e investimit, është një autorizim që i jepet operatorit ekonomik i cili vepron në fushën e agrobiznesit. Me anë të këtij autorizimi, operatori përfiton nga përjashtimi i pagesës së TVSH-s në momentin e importimit. Makineritë dhe pajisjet që përfitojnë nga ky përjashtim janë të listuara në aneksin e bazës ligjore të mëposhtme. I Albania publikoi linkun ku aplikohet teksa njoftoi se koha për marrjen e shërbimit është 15 ditë dhe dokumenti mbërrin elektronikisht tek rubrika Dokumentet e mia dhe në email.